Një ekspozitë krejt e veçantë e cila rikrijon pikturat më të famshme botërore dhe ato shqiptare vë në fokus fëmijët me aftësi ndryshe. Fotografja Soela Zani me objektivin e saj ka fiksuar fëmijët me sindromën Down për t'i rikthyer në skenën e përditshmërisë dhe për të rrëfyer atë që e thotë edhe vetë titulli i ekspozitës, edhe unë jam një veper arti. Duket se komunikimi përmes kulturës është kthyer në një mjet të fuqishëm për të rritur sensibilizimin dhe shtuar thirrjen për t'i integruar në shoqëri. Të bëjmë të kuptojmë që gjithë përfshirja e personave me sindromën Down apo me personat me aftësitë kufizuar duhet të jenë në gjitha fushat e shoqërisë, në gjitha fazat e jetës, duke filluar nga shkollat, arsimi, në gjithë përfshirë në punë. Deri tani situata është shumë e keqe dhe puna jonë është e palodhshme në këtë drejtim, por rezultatet janë shumë të ngadalta. Migerta Juka është vajza e cila vjen si Motra Tone, pikturë famshme nga Koli Dromeno. Mirgeta, do të pëlqen gjithë ekspozitat që kanë dalë edhe shokët e tu? Po. Eksperienca është shumë e bukur, duke qenë se ne jemi nga Shkodra me origjinë, vendosim që Mirgeta të ishte protagoniste në këtë rast, duke qenë se foto është nga një artist nga Shkodra. Jo vetëm kaq, dhjetra punë të tjera vijnë nga fëmijë të tjerë, siç është kjo shamie pikturuar nga 7 vjeçarja Ami Tafciu. Gjyra, e verde, portokalli, rozë, kafe, gju, një shirë. Kjo ekspozitë dhe ide nga Soela Zani ka marrë jetë 8 vite më parë, e cila ka sjellë në vëmendje 10 personazhe e ka udhëtuar edhe jashtë.